shumë caktuar përdorusi apo pronari i palishëm i kësaj platforme mundet lehtësisht ta ignoroj konsumatorin dhe mund mos i kthej as lekët që kaluar. Dhe konsumatori s'ka ku mbrohet, sepse e gjithë veprimtaria është e palishme. Duke u licencuar, sigurisht që krijohet marrëdhënia me shtetin dhe vetë konsumatori është i mbrojtur dhe ka ku të kërkoj të drejtën e tij nëse i shkelet nesër pas nesër nga një biznesmen që mund të merret me këtë aktivitet. Dhe kjo gjë sigurisht që do të shojë edhe në formalizimin apo dëshirën për të formalizuar, sepse çdo konsumator do dojë të luaj në një terren të mbrojtur nga shteti. Kështu që ky është një aspekt në fakt shumë i rëndësishëm, sepse është dhe aspekt kriminal, sepse krijohet një konflikt tjetër pastaj me një borxh të fshehur ku shteti nuk di këtë kontrollojë dhe konflikte që mund të shkojnë pastaj në konflikte tjera kriminale. Pra, atë gjithë tha, imaginoni se çfarë përmase ka. Pra, që nga 2019-a, nga statistikat që përdori zëvendës drejtori i policisë, kemi mesatarisht 300 raste të ndjekur nga policia penale, me rreth 2000 të pandehur apo të çuar për ndjekje penale. Pra, imaginoni pas e çfarë përmase ka kjo dhe çfarë marrëdhënie palishmërie krijohet midis një mase të madhe konsumatorësh me këta operatorë. Faleminderit. Tani besoj që sidoqoftë është e udhës të dëgjojmë këto qoftë tjetër këtu nga komuniteti për të mos e ndërprerë këtë diskutim. Nëse dikush tjetër ka dëshirë të marrë fjalën edhe të shprehet, është i mirë se ardhur. Presidenti befasisht më i famshëm i federatave shqiptare është Garavina. I vetëm i president që bëri atë që askush se priste prej ti, edhe prej federatës së atletikës, sportist nga më të famshmit e Shqipërisë pa diskutim, në kërcimin zgjati. Mund të them këtu se jemi mes nesh, nuk në digjon njëri, mentori imi që më ka ndimuar në mënyrë shumë, do me thënë se për kërcyshmërinë kur sërviteshim në palestrën e Dinamos, edhe rria mbas orarit dhe më ka bërë që në një sezon të vetëm sërvitje në verë, unë të hy në sezon me pamundësin për të bërë zhytjen nga lartë me tre hapa, dhe mbas përfundimit të sezonit sërvitor të verës, kam bërë zhytje nga lartë nga vëndi. Dhe është merita e Gjergjit. Tani, sot je më shumë se sa kaq, sot je presidenti i federatës me një kampione e Europe në 3.000 metra. Do në ti ka rritë të qosh një shqiptare që të vrapoj 3.000 metra dhe t'ja kaloj Gjermanve. E kuptonë se qarë është. Që ne jemi shumë me gjithë pengesat që ja vunë, me gjithë pengesat që ja vunë, se pa pengesat do kishte ikë edhe më shpejt, po, do më dhënë, fjala jote sot ka peshtë madhe, kështu që, urdhëra. Falenderoj për të afrimitet që jep gjithë federatave, Komitet Olimpik, Federatës Futbolit dhe në tjerve që jemi më të vegjel në numër, por do të përçmoja ato njerës që janë kundër lodrave të fatit, të cilët janë ato që lodzën më shumë. Ne duhet jemi koshend dhe jemi në për tavoline, në për kafene, ku të gjithë lodzin, nuk është nevoja të lusë Shqipëri. Ne kemi, janë 1 milion shqiptarë që janë në për botë. Djali halës, vlaj, që unë i halës, motra, dhe shumë kolaj kemi komodo,
në vetë 3 neshe, në vetë 2 neshe, kur të kthesh, kur të viti, bi legët. Kështu që let hapen, këto janë gjitha, mos meri me akepin, me drejtorin që mëj njerëzit nga mrapa, është shumë më komod kena celular, edhe kur flejmë. Ky ves ka linë që në kone Romës, o poshtë, o lartë. Po që jemi ndalu vesin, ndalujmë dhe alkoholin, ndalujmë gjitha, nuk ndalujmë do. Tani, bëjmë ka që ndershëm, dhe unë kam shku jashtë, pa dashe për balë hotelit, ku kam qenë, kom pa që ka një gjithë president me lytë, me vone i neshje. Bëjmë i pokrit kotë, bëjmë i gjithë burrat mirë, dalin tani dhe dhenë, pa i hapë, po ti hapë është burri dhe bëhet sporti. Kuptonë e bëjë, më shkojmë parat në përdur të pista kotë, edhe vrite nuk miso dhe lekët, thotë ai nga Anglia, unë të kom vonë lekët, ai nuk i ka vonë lekët, kjo i thot i vura se e dje që do humi edhe i man lekët, ai thot mi faturën, nuk kam unë faturën, këto janë lodra që ne i dim gjithë. Tu jetojmë, nuk është veni malë, bëjmë me gjithë me njëri tjetër i flasin. Kështu që të hapen, një mojët sporti, shteti të ketë para, këto mos lodhen myllë dhe hapë qele myllë, policia mos ri kape gjergjën, kape fidelin, lutëm shumë. Të respektoj për fjalët e bukura dhe mendoj që të gjithë janë kaq thjesht duhet të flasim, mos bëjmë hipokrit. Kampion. Nuk e di a ke fituar, a ke humbur në këto baste që pas ke vënë të paligjshme, po e sigurt është që i pas ke vënë. Kjo është e sigurt. Jo, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Jeve pak mikrofonin, jeve një sekund mikrofonin, do të thush bëma, për të flasi, jo, aji në fakt, shiko, aji në fakt, po nuk jemi sukseshmi, ja i sakt, ja se do e thosha undesh, se kam kampion botë, atë do thosha pra, aji në fakt, du të regu shumë gentil, që kur fola unë për ty, nuk kërceu të ta kapi mikrofonin, se aji ka shumë kampion. Por, do më falësh, po, pa i heqja si gjo këture kampionve të tu, 3.000 metra me Gjermanët mrapa, është e fort. Ne kemi lënë Gjermanët, kemi lënë Kinezët, kemi lënë Rusët. Në regull, hajte, më shdo. Nëse falem derit për fjallën.